La Repubblica, Shqipëria po gryhet nga erozioni, një ishull u zhduk. Mbi 150 km të bregdetit Adriatik, nga një total prej 270 gjithsej, janë goditur nga fenomeni i erozionit. Episodet tronditëse janë ato si një pyll i mbrojtur me pisha u shkatërua, vilat e pajisura si kioska plazhi u fshin dhe ishulli që austriakët ja kushtuan Franz Josefit të parë u zhduk. Ndryshimi i klimës dhe ndërtimi i egër nga hiperturizmi po kthehet në një përzierje vdekjeprurse, shkruan gazeta italiane La Repubblica. Nga velipoja, ku forca e valve po e shndërron në hi një pyll me pisha shekullore, deri në Golem, ku cimentimi po përshpejton erozionin, bregdeti shqiptar po vuan keq. Është faj i një përzierjeje vdekjeprurse që shton ngrohjen globale dhe urbanizimin kaotik nga mbi turizmi. Rritja e nivelit të detit po ndikon në të gjithë planetin. Sipas NASA-s, nga viti 1993 deri në 2023, niveli mesatar i detit në tokë është rritur me 10 cm. Në Shqipëri, ku turizmi ka shpërthyer nga 5.9 milion vizitorë në vitin 2018 në mbi 10 milion në vitin 2023, përhapja e hoteleve, restoranteve dhe bareve në plazh po shkakton pasoja edhe në natyrë. Nga 273 kilometra vi bregdetare që laget nga deti Adriatik, 154 kilometër janë të prekura nga erozioni, deklaron Besiana Shehu, një specialiste e planifikimit urban për Agjensi France Presse. Në Velipoj, në veriun e largët të vendit, deti përparon me më shumë se 5 metra çdo vit dhe futet më shumë se 200 metra në pyll, duke kërcënuar një ekosistem të tërë që nuk mund të mbijetojë në ujë të kripur. Në bregdet, pishat mezi po i rezistojnë agresivitetit të valve. Dhjetra trunjë pemësh shtrihen të bllokuara në rër, disa të braktisur pas stuhive të dhunshme të ditëve të fundit të prillit. Ishulli u zbuluar nga hartografët e perandorisë. Edhe pse ishulli Franz Josef në grykëderdhjen e lumit Buna ekziston ende në guidat turistike dhe në hartat, që nga viti 2012 ai është zhdukur pasi është gëlltitur nga deti.